E djeshme, zoti Rama ju kërkoi të rinjve që të futen në Google dhe të shohin fotot e tij nudo. Ndërsa ditën e sotme deklaroi se në atë takim nuk ishte fëmijë, edhe pse duket nga pamjet që ka patur 9-18 vjeç. Si e komentoni ju gjuhën e përdorur nga zoti Rama dhe justifikimin e ditës së sotme nga ana e tij se në atë takim nuk ka patur fëmijë? Do të preferoja që vlerësimin individual t'jalia çdo nëne shqiptare se sa do donte ajo që kryeministri i vendit t'i servir fëmijës saj nuditetin e tij dhe ish bashkëshortes. Do doja që çdo grua t'i shtronte pyetjes vetes sa do donte ajo që burri i saj t'i servirte publikut lakuriqësinë e saj me të në plazh. Do doja që çdo mësuese të pyeste veten çfarë përbën kjo për nxënësit e saj kur një kryeministër del me motor nudo për votë, për vota, duke shfrytzuar jashtë çdo lloj kodi etik dhe moral detyre. Do doja që çdo shqiptar ta vlerësonte vetë këtë. Kurse në ligjin shqiptar dhe ndërkombëtar kjo është absolutisht e dënueshme. Vërtet kjo mund të marrësh disa klikime nga këtë kuriozitetit, po kjo është rreptësisht e ndaluar në ligjin kombëtar dhe ndërkombëtar. Jo vetëm për faktin se ti kisha aty një audiencë fëmish, por ishe para kamerave, dhe sikur dhe në kuzhinën e tij me 4 mure ta bënte këtë premtim i vetëm para kamerave, ai është përgjegjës për qindra mijëra fëmijë të cilët do të mbetet mendje se çfarë është i aftë të bëjë ky njeri. Çfarë është i aftë të bëjë ky njeri? Në shkallë mund të degradoj dhe të degeneroj fushatën për vota. Po e them këtu prapë, në ligj kombëtar dhe ndërkombëtar, ata që kanë kryer akte të tilla janë përjashtuar nga gara zgjedhore dhe janë ndëshkuar me ligj. Një propagandë e tillë është e tmerrshme. S'mund të nxjerrësh në pazar ti nuditetin të lakuriqësinë tënde kur. Sepse ka një kod etik moral shoqëria njerëzore. Zoti Berisha, kam edhe një pyetje tjetër se takon gjuhës të përdorur nga zoti Rama ditën e sotme. Ai ka thënë kështu: të zgjidhësh midis Bashkimit Evropian dhe Kënetës, Kënetën domethënë nuk je mirë, politikisht je autik, si e mirë, si ju duket